Mirë do të vjojnë të flasim për barometrin për emision e ditës sësot me mbi matjet finale përse i bërget tiranës për të folur mbi këtë, kam në studio Nida Sheo. Nida, përshëndetje, mirëse. Përshëndetje, Ilir, mirëse gjeta. Sot kemi sondajin finale për të janë një natë e rëndësishme në orën 21. Doja do të pyë e si a pra prakisht, a ka ndryshuar kampioni përsa i përket a, a, këti sondajji të fundit për Tiranën? Êshtë a i mëj madhë se sa a i më pashëm gjithashtu edhe a kemi ndryshuar në shifra apo jemi në ato shifra që kemi pasur më parë? Shifrat janë duke u bërgati akoma dhe nuk mund të them si kanë ndryshuar, por Realisht, në mëndën nga matja në matje, mm -hmm. ne presim që të ketë uh, ndryshime, të cilat sigurisht i analizojmë në mbrëmje në studio. Mm -hmm. Bë, e di që ka shumë kuriozitet nëse ka ndryshuar shifrat dhe uh, si ka ndryshuar shifrat, kush është rritur edhe kush është ullur, duke qënë se kjo është projekcioni final për para ditës e zgjedhje, jemi vetëm 6 ditë për para datës 14 maj, po ajo që mund të themi është që kampioni ka ndryshuar, në qofëse në të gjitha matjet në të tre valet e para, ka pasur një kampion me njimi persona të pyetur për të pyetur bal për bal me të njëtat specifikime të studimit. Këto herë, ajo që kam dryshuar nga specifikimet e studimit, përveç kohës se kur janë bërë matjet, mm -hmm. që do të thot janë bërë matjet në javën e fundit, është një kampion për 1.600 persona, është të pjotur, të pjotur balë për balë në krasi me 1.000 që kanë qënë Qart, në, të të am, në të tre matje e më pashma. Po përse është bërë kjo ndryshim? thotë? Në mënyrë që uh, letë të themi të ketë pak më shumë gjithë përfshirje mm -hmm. dhe të jetë të mundohemi të jafrojemi sa më shumë rezultatit me ajsa mund të parashikoj një sondash nga perceptimi i qytetarve, nga përgjigjet e qytetarve. Po, ndërkohë, vërejet le themi një ndryshim përshpëtari përket për kandidatëve tani që jemi drejt fundit le themi të fushatës edhe ditës rëndësishme. Ditët them që nuk, nuk pritet edhe, nga, edhe duke parë mënyrën se si ka nesur kandidatët në tre matjet e para, edhe në matjen e fundit, në matjen finale, që është kjo që ne do të prezentojmë përmën e sotme, nuk pritet në një përmbysje mm -hmm. uh, totale e e perceptimit të qytetarve për njërin kamp, apo për tjetrin, apo për njërin kandidat, apo për tjetrin, po sigurisht që ndryshime e, besoj ka, dhe e, ne jemi duke i parë, duke i analizuar, duke i përgatitur grafikisht në mënyrë që në orën 21, ato të jenë shumë të qarta për qytetarët, sigurisht që është një punë shumë uh, e detajuar, shifra duhet shihen me kujdes, duhet kalkulohen me kujdes, uh, duhet marë parësysh margji i, i gabimit, në këtë ras në kemi një ndryshim të margji të gabimit nga një kandidat e kandidati tjetër, uh, përshka këse uh, shifrat të funksionojnë kështu, sondajet të funksionojnë kështu, kur flasim për kandidat që kanë një pëlqyëshmëri më të madhe Uh, ata ka një tjetër marrë gabimi kundrejt kandidatëve të tjerë që ka një pëlqy e shmëri më të vogël, kështu që është një pun që po vazhdojnë ndërko. Dhe i në minutat e fundit. Uh, sigurisht dhe i në minutat e fundit, për, për momentin e mi shkoputur nga, nga procesi logaritjes edhe i vendosjes të tyre në për grafik në mënyrë që në orën 21 qëtë jetë gata. Dhe dhe të të pyre si në fakt edhe mbi Zodin Këllici, ka pasur një ngritje për staj një ullje, nuk e di, si arsu e to e di shkaj e tilë në gjuhën e shifrëve? Ne me munduar gjdo të premte në përmjet tëftuarve në studio, e sigurisht edhe Dimitris Mavros, e Marbis, që ka qënë po thuaj se gjdo të premte drejt për drejt me barometrin për të shpjeguar paka shumë mënyrën se si ka ndryshuar perceptimi i qytetarve edhe këto matjet përqindjet e njërit kandidat apo të kandidatit tjetër, se cili ka dhenë, le të themi, argumentat e ti për mënyrën se si ka lëvizur njëri kandidat, ulljet apo ngritjet, por në qëfë se do t'i referohemi zojit Këllici, A i ka pasur një, do me tënë, e ka njësur garën me ngo uh, gjapo më pas ka pasur si të një rritjet, do me tënë, janë tre matje, janë tre sondajet, tre sondajet, matjet e shkurtit, vala e parë, matjet e uh, prilit, vala e dytë, uh, të marsit sigurisht, uh -huh. dhe matjet e prilit që janë vala e tretë, kjo uh -huh. që do të shojmë sot është vala e katër dhe përmbledhu një kohë më të shkurtër me një kampion më të gjerë, edhe sigurisht që zoti Klici ka pasur një uh, rritje në krahasim me momentin nga e filoj, duke qënë se si pas të gjitha analizave që janë bërë, nga ta që njojnë shumë mirë politikën, edhe zhvillimet brënda partiz demokratike, uh, Le themi performanca e ti në, në përsondajë ka qënë shumë e varur nga fakti që uh, partia demokratike ka pasur zhvillime paralele pambarsisht mm -hmm. situatës zgjedhore për zgjede 14 majtë, uh, njohja e këllishit më pas pas ja i hyri në fushat elektorale uh, zyrtarisht, prezentimi i projekti, daljet e ti publike, të gjitha kanë dikuar nga pak për, për ta rritur atë nga momenti që nisi, le temi një moment shumë vështirë për partinë demokratike, dhe jemi kurios të shojmë se si do tjetë sot në krasim me matjet e treta, ku le temi a ishte stabilizuar. Qartë, të rëgjë shumë vëmën një gjithashtu, kuru përfolë për një debat të mundë shumë televizive, mi disë Zotit Veliaj dhe Zotit Këllici, Pse nuk u realizua kur këj debat? Po për këtë nuk, nuk e di, besoj të paktën me sa kemi kuptuar edhe me sa kanë dekleruar publikisht përfajsuesi dhe kampeve politike, letë të themi që barometri në Mosgaboj në matjet e treta, dy jafë për para, jo këtë të premte që kaloi, po të premte në para harëse, e ka publikuar mm -hmm. përqindje pra. në qytetarve që janë përgjigjur pozitivisht pyetjes për nëse do donin të kishte një përbalje midis dy kandidatve, kanë qënë dikute kë 70% e qytetarve që ishin dhe akort uh, për një përbalimi disë kandidatve, por më pas, uh, si që kuptua qartë edhe gjatë fushatës elektorale, kjo ishte një tezë që unë bajt edhe u përdor, ma di mund themi një javën e kaluartë fushatës shumë fort nga partia demokratike, duke bërë presion publik për partinë socialiste dhe për kandidatët e saj, por edhe për kreon, t'inzirte kandidatët në debat, por me sa duket edhe nga mënyrën se si janë shpreu publikisht, kandidatët kërësorët për ti socialiste dhe kreu i për socialiste e bën shumë të qartë që është marrë një vendim në kampi socialist që mm -hmm. nuk do të ketë një përbalje për argumentat që ata kanë shpjeguar, nuk duan të justifikojnë kandidatët e non gratave, e tjere, tjere. Mm -hmm. Me të në këshu që panvarsisht me ndimit qytetarve dhe opinionit qytetarve, pra. që kishë një interes me të vërtet shumë të lartë, vendimet politike janë vendime politike që jo dhe dë mësdo mm -hmm. uh, shkojnë në linjen e mendimit qytetarve, po, si që duke dhe në këtë rast. E rinda e the dhe pak më parë, po vion që të lethemi të, të analizohen të gjitha të dënat e barometri dhe në minutat e fundit. Të vendosën në për grafik të jenë uh, korekt me gjitha të dënat që ka nardu nga e marbia. Do ndashën dhe një surpriz nga emisioni e ditës sotme? E vetë një surpriz që mund të ndajë është që nuk besoj që do të ketë surpriza. Mirë, <laughs> <laughs> dakord. Ndajemi këtu prapë. Nësë so është e mjaftueshme të akojmë në orën 21, mm -hmm. në fakt duat asë qaroj për gjitha ta që mund të në aprisnin të premte, është shë një vendimi Komisioni Qëndrër të Zgjedive bazuar në kodin zgjedor që nuk mund të ketë sondaje politike 6 dit për, 5 dit minimalisht për para datës zgjedive. Për kërësirë është postuar po, edhe një ditë atrasitim. Për kërësirë është barometri dhe matjet e katërta u shvendosën nga e premtja në orën 20 si zakonisht, Në mbrëmjën e sotme që është e hëna, e orës 21 përshka këtë programacionit, nuk do të ketë nao, po do të ketë barometer edhe më pas besoj nga u do tjetë ditën e premte kur ne duhet ishim nëse nuk do të kishte një pengest të tjil nga kondicionarë. Me gjithë atër, barometri do të vjojë jo, edhe në basë zjedhive të katën tjetë marë. Po besoj do të kemi nevoj e para që të kuptojmë si ishim parashikimet të sondajshit kësaj radhe. Në shpresojmë shumë që edhe këtë her të vërtetohet që perceptimi matur i qytetarve nga uh, barometri në Euronews të përputhet plosish me mënyrën se si ata do të shprehe në ditën e votimit, si që ka ndodhur edhe në të dy sondajet e më pashme, sigurisht që kjo është një, uh, një situat angthil e të themi, është një prova e radhës për barometri dhe më pas do të kemi mundësi do tjetë e nevojshme për të bërë një analist të gjitha këtyre matjeve, si u zhvillua, le të themi, perceptimi qytetarve në katër matje dhe si a i pastaj do të bëlafaqohet me ato që qytetarët do të bërë verdik në verdikën e atyre në datë në 14 maj. Dhe dhe të vërë suksese, Vë të vërë suksese, vërë të mësuput gjithë stafit, sepse e di që është një punë kolosare.